kemi gjithmonë të hapur skenën për këngëtar të rinj, jo vetëm për të inkurajuar, por edhe sepse ata e meritojnë për talentin që kanë. Sonte do të kemi të ftuar një këngëtare shumë interesante, shumë të talentuar, Hersiana Matmuja. Më mbrëma, mirë se ju gjeta. Është kënaqësi që të kemi këtu. Kënaqësia e gjitha ime, faleminderit. Di që nuk jeton këtu, studion dhe jeton në Itali. Po, studioj dhe jetoj në Rom, në konservatorin Santa Cecilia për kanto, opera. Një universitet me nam, në fakt, konservator. Për fat, pata fatin, 3 vite më parë të konkuroja dhe më pranuan dhe vazhdoj akoma atje. Të uroj fat dhe duhet më thuash cila është kënga që do këndosh. Kënga është veç një herë e jetojmë. Faleminderit shumë për mundësin që po më jepnit që ndodhem këtu. Hersiana Matmuja! Salud.